Keni harruar fjal kalimin e llogarisë në e-Albania? Nuk kujtoni as përgjigjen e pyetjes së sigurisë? Nuk mbani mend as fjal kalimin e adresës e-mailit? Nuk e keni më as numrin e telefonit? Mos u shqetësoni. Tani, ju mund të rivendosni vetë fjal kalimin e ri. Për më shumë, shikoni videon deri në fund. Klikoni hyrë. Zgjidhni, keni harruar fjal kalimin tuaj. Plotësoni numrin personal të kartës tuaj të identitetit. Nëse nuk ju kujtohet përgjigjja e pyetjes së sigurisë, klikoni keni harruar pyetjen e sigurisë. Plotësoni numrin e telefonit dhe adresën e e-mailit me të cilat jeni regjistruar në portal për të verifikuar identitetin tuaj. Fjal kalimi i ri do t'ju vijë me e-mail ose me mesazh në telefonin tuaj. Nëse nuk kujtoni asnjë nga dy mënyrat e kontaktit, atëherë kontaktoni me stafin për të marrë fjal kalimin e ri. Në adresën e e-mailit helpdesk@ealbania.al. Stafi i portalit do t'ju përgjigjet brenda 24 orëve. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresojmë t'ju kemi ndihmuar sadopak. Bashkë shifemi në video të tjera.